Kryeministri Rama thot se drejtësia është dehur nga liria që I ka dhënë mazhoranca në mbledhjen e përbashkët të grupit të qeverisë. Ai theksoi se SPAK dhe GJKK kanë ndryrë në pushtetet e tjera, ndërsa bëri të ditur se për imunitetin e Ballukut do të shprehet pas raportit të Këshillit. Komisioni I Jashtëm I Parlamentit Evropian diskuton projekt rezolutën për Shqipërinë. Kreu I këtij komisioni kërkoi për shpejtim të reformave dhe dialog politik, ndërsa raportuesi për Shqipërinë bëri thirrje që politika të bëhet në kuvend dhe jo në rrugë. Teksa Juglindja mbetet e izoluar, autoritetet kanë nisur punën për ndërtimin e një rruge provizore që do t'i japë zgjidhje ngërçit të krijuar në aksin Librasht-Prenjas. Devijimi I lëvizjes automjeteve ka sjellë fluks të lartë në pikën kufitare të Blllatës. Ekstradohet këtë të njëjtë nga Dubai Durim Bami, një nga personat më të kërkuar të drejtësisë shqiptare, I akuzohet si drejtuesi një grupi kriminal që ndër të tjera ka thurur plane dhe ka siguruar kushtet për vrasjen e ish-deputetit Arben Doka. Kryeministri hungarez Viktor Orban po rrezikon të humbas pushtetin pas 16 vitesh pa ndërprerje. Sondazhet parashikojnë një fitore të thellë të rivalit pro-evropian në opozit, Peter Magyar. Komiteti ekzekutiv I FSHF zhvilloi sot mbledhjen e parë ku Lutfi Nuriu dhe Geri Çipi u zgjodhën zëvendës president. FSHF bën të ditur se kombëtarja do të luajë me fanell të re në play-offin e botërorit me Poloninë. Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15:30 në televizionin Klan. E do të shohim më gjerësisht materialet e përgatitura. Kryeministri Edi Rama thot se drejtësia e re është e dehur nga liria që mazhoranca socialiste I ka dhënë. Në mbledhjen e përbashkët të grupit dhe qeverisë, ai theksoi se SPAK dhe GJKK kanë ndërhyrë në pushtetet e tjera, ndërsa bëri të ditur se për imunitetin e Ballukut do të shprehet pas raportit të Këshillit të mandateve. Jemi në një udhkryq të ri. Me këtë konstatim, Edi Rama nisi fjalimin që I kaloi 1 orë e 30 minuta në mbledhjen e përbashkët të kabinetit qeveritar dhe grupit parlamentar të zhvilluar në pallatin e brigadave. Është një udhkryq mjegullash, botë kuptimore dhe erësh artificiale. Udhkryqi për cilin Rama foli me shqetësime, madje tha se po vinte në rrezik edhe të ardhmen europiane të vendit, lidhet me drejtsinë e re që, me sa duket, sipas kryeministrit, është e dehur nga pavarësia që I është dhënë. Ka filluar edhe një lëvizje sportive prokurorësh, të cilët janë turur në garën për mandatin e ardhshëm dhe të afërt të SPAK-ut, duke prerë flet arreste në tufa për çështje që në rastin më të mirë nuk janë fare çështje penale, në rastin më të keq hetohen në gjendje të lirë. Shija e pavarësisë reale I deh, u mjegullon arsyen, u erson syt. Duke folur për rastin konkret, atë të zëvendës kryeministres, duke ripërsëritur se I ka dorëzuar 3 herë dorëheqjen, bëri të qartë përse nuk do të pranohet asnjë dorëheqje e imponuar nga një pushtet tjetër ndaj anëtarëve të ekzekutivit. E kam hedhur unë poshtë kategorikisht idenë e dorëheqjes, sepse unë kam bindjen që në këtë fazë revolucionare, kur ndryshe nga vendet me drejtësi, në Shqipëri drejtësia sapo ka nisur ta shijojë pavarësinë, ne nuk mund të hymë në vallën e dorëheqjeve automatike sa herë ngrihet një akuzë. Po duhet bëjmë secili punën e vet, ne tonën, drejtësia të vet. Mekanizmi I qeverisjes së vendit nuk mund të kurdiset dhe të shkurdiset sa herë prokuroria ngre një akuzë. Koha e të ashtu quajturave dorëheqje morale nuk diskutohet që do të vijë, por pasi të kalojë kjo fazë revolucionare e pavarësisë drejtësisë. Lidhur me qëndrimin që socialistët do të shprehin me votë, nëse do të pranojnë kërkesën e SPAK-ut për të marrë autorizimin për heqjen e lirisë për zonjën Balluku, Rama tha se do të shprehet pasi të dëgjojë qëndrimin e 5 anëtarëve të Këshillit të mandateve. Natyrisht që unë nuk do të shmangem sot këtu temës që lidhet dhe me Belinda Ballukun, por nuk do të merrem me procesin që ka nisur në parlament, të pres edhe raporti, përpara sa të them dhe unë fjalën time në mënyrë shtërruese. Me arrestet pa gjyq, siç sjell rastin e ish drejtores së Akshit, Rama thot se po intimidohet administrata publike. Për të vënë ulërimën kur paketohet si kërkesë për arrest
me ca argumenta që i thonë logjikës mbyllë gojën se të futa brenda. Cila është nevoja? Çfarë justifikon? Një kuturisje të marrë për të bërë 40 kontrolle banesash në ditën e vigjiljes së vitit të ri, po sikur Lina Kaçanaj të jetë krejt e pafajshme. A thua se në këtë vend vetëm prokurorët punojnë për shtetin, ndërsa tjerët punojnë vetëm për planin e hetimeve dhe të arrestimeve të prokurorëve. Qartësoj disa herë se këto deklarata nuk duhet shikohen si presione apo ndërhyrje në punët e drejtësisë, pasi Rama mendon se e kundërta është e vërtet. Çfarë është përveç se ndërhyrje vendimi i gjykatës kushtetuese se si parlamenti ka vendosur të ndaj komisionet parlamentare? Hapu dhe Kura antikorrupsion sipas kryeministrit po rrezikon të bëhet edhe më e dëmshme se vetë fenomeni. Kryeministri mendon se ka një fushat që synon të pengojë të duken rezultatet e këtyre 13 viteve, duke e kriminalizuar çdo njeri dhe çdo punë të bërë nga qeveria e tij. Pa llogaritur këtu ata të verbrit që e çajnë rrugën e jetës me shkopin e kryeplakut të botës gënjeshtrave dhe hedhin bomba artizanale te xhamia që të rrëzojnë narkoshtetit. Tu Wanendonli është një plak i marrë me 5 dërrasa mangut që të heq zvar pas vetes 500 vetë që kontribojnë me pasion për të cënuar me çdo kusht imazhin e Shqipërisë me këtë lemeri këtu që edhe tokën e lëviz korrupsioni. Për njerëzve të drejtësisë të mos merr me mesazhierin, në rastin konkret atë, por me mesazhin dhe ju kujtoi sjelljet që kishin me paraardhësin e tij. Mirë është ta kujtojnë se ku ishin fshehur eksaktësisht kur paraardhësi e ngrinte, puqiste dhe e ulte lavire prokurorën e përgjithshme. Kryeministri disa herë përsëriti se nuk ka ndryshuar mendim, pavarësisht se edhe të tjerët po i kujtojnë se është fajtor përse i dha kaq shumë mbështetje reformës në drejtësi, por ai paralajmëron ndryshime ligjore në bashkëpunim me ekspertë të huaj, ndryshime që do sjellin garanci, thot Rama, për hetime të drejta të pavarura dhe që nuk shkelin të drejtat e njeriut. Pavarësia e gjyqësorit nuk preket, vetëm forcohet. Spaku nuk preket, vetëm mbështetet. Hapa përpara po, politika penale, procedurat penale, dënimet alternative. Në radhën më të parë, ngritja e pjedestalit të shëmbur të prezumimit pafajësisë janë çështjet tona. Në radhë të parë, për të hartuar një dokument ndryshimesh lidhur me procedurat penale, të cilin natyrisht do ta konsultojmë edhe me Komisionin Evropian. Do të mbetemi tek e njëjta çështje, do të shkojmë tani në një komunikim të drejt për drejt me gazetaren ton Klesiana Omeri. Klesiana, çfarë po ndodh tani në mbledhje dhe kur pritet të përfundojë ajo? Vijojnë raportimet e ministrave, pjesa më e madhe e tyre kanë përfunduar, ku kanë folur për prioritetet apo dhe sfidat për secilën prej ministrive që drejtojnë, ndërsa deri në përfundimin e këtij procesi do duhet të presim edhe për diskutimet që pritet të ndodhin me grupin parlamentar, duke qenë se kjo është një mbledhje e përbashkët mes qeverisë dhe grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ajo çfarë mund të konfirmojmë është se nuk do të ketë një prezantim të raportit që Partia Socialiste do të dorëzojë në Kuvendin e Shqipërisë për votim sa i përket kërkesës së prokurorisë së posaçme për heqjen e imunitetit të zonjës Balluku, pavarësisht se të gjitha sinjalet janë dhënë që Partia Socialiste nuk do të votojë pro heqjes së imunitetit. Gjithsesi, ata do të prezantojnë një raport me argumentet se pse nuk i duhet hequr imuniteti zonjës Balluku, por që paraprakisht do të ketë edhe një diskutim tjetër për këtë çështje. E paralajmëroi edhe vetë kryesocialisti Edi Rama që do të ketë një tjetër takim të grupit parlamentar, kështu që ditën e sotme nuk presim që të prezantohet zyrtarisht, pa diskutim që do të ketë diskutime edhe me deputetët e Partisë Socialiste, të cilët janë të pranishëm në këtë mbledhje. Nuk ka një orar zyrtar se kur mund të përfundojë mbledhja, kjo do të varet edhe nga diskutimet, por nuk parashikohet që të jetë një mbledhje e gjatë apo që mund të zgjasë deri në mbrëmje. Qartë Klesiana, të falenderoj për raportimin tënd, ndërkohë ne do të ecim më tej sulm të hapur ndaj drejtësisë për të mbrojtur korrupsionin qeveritar, e quajti kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha fjalën e sotme të kryeministrit Edi Rama. Sipas tij, mbrojtja që Rama po i bën vargësve të tij do të ketë ndikim tek procesi i integrimit të Shqipërisë. Ky kryetari i organizatës kriminale sot vendosi veten në pallatin presidencial
në bangun e akuzës dhe me katarët e tij 83 mandatet e krimit i kishte vendosur rreth tij tek mbante mbrojtjen ndaj vetës, familjes dhe njerëzve tij më të afërt nga drejtësia. Edi Rama sulmoi në mënyrën më të verbër drejtësinë, institucionin e akuzës dhe gjithçka vërtitej rreth tij personalisht, i vetëdijshëm se është tashmë në rreth të kuq. I gjithë fjalimi i tij përqendrohej tek integriteti i lartë i mirëlindës së Akshit dhe si prova për këtë integritet paraqiste se ajo banon në një pallat me qera dhe se nuk din të jap makinës qesharake. Në fakt, Linda nuk është gjë tjetër vetëm prestanome e lindës tjetër e gjysmës më të mirë të Edi Ramës. Edi Rama e ka shumë të qartë se kopshti privat kishte një kopshtar dhe ky është Edi Rama. E ka shumë të qartë se në dosjet e prokurorisë kopshtarja private e këtij kopshti është Linda Rama. Komisioni i jashtëm i Parlamentit Evropian diskutoi sot projekt të rezolutën për Shqipërinë. Kreu i këtij komisioni kërkoi përshpejtim të reformave të integrimit dhe dialog politik, ndërsa raportuesi për Shqipërinë bëri thirrje që politika të bëhet në kuvend e jo në rrugë. Gjatë diskutimit të projekt rezolutës për vendin tonë, kryetari i Komitetit të Jashtëm në Parlamentin Evropian, David McAllister, theksoi rëndësinë e dialogut politik. Ai bëri thirrje për përshpejtimin e reformave të integrimit, ndërkohë që i konsideroi si të papranueshme protestat e dhunshme. Shqipëria duhet të vijojë të punojë edhe më shumë me reformat ndërsa po hyn në një fazë më të vështirë të negociatave. Ne inkurajojmë stabilitetin politik dhe dialogun. Protestat e dhunshme nuk janë një mjet i pranueshëm në një shoqëri demokratike. Do të ishte e rëndësishme që shumica qeverisëse të krijojë hapësirë për angazhim me opozitën dhe që opozita të bëhet më bashkëpunuese. Edhe raporteri për Shqipërinë, Andreas Schieder, bëri thirrje që politika të bëhet në sallën e parlamentit dhe jo në rrugë. Ky polarizim politik i vazhdueshëm po dëmton besimin institucional dhe mbikëqyrjen parlamentare. Veçanërisht në javët dhe muajt e fundit është radikalizuar përsëri përpjekja për të bërë politikë nëpërmjet rrugës dhe jo nëpërmjet sallave të parlamentit. Schieder tha se mbyllja e negociatave deri në vitin 2027 nuk është e garantuar. Mbyllja e negociatave deri në vitin 2027 mendoj se është një qëllim realist, por nuk është e garantuar. Korrupsioni mbetet një nga problemet më të mëdha në vend. Kërkohet një historik më i fortë i hetimeve dhe dënimeve të nivelit të lartë. Eurodeputetët kanë kohë që deri më datë 12 mars të paraqesin amendamentet për projekt rezolutën, ndërkohë që drafti final pritet që të votohet më 5 maj. Franca është optimiste për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian brenda 3 viteve të ardhshme. I dërguari i posaçëm i Macron për Ballkanin Perëndimor thotë se vendi ynë dhe Mali i Zi kanë bërë përparim dhe jemi afër integrimit të plotë. Franca vite më parë ishte bllokuese e Tiranës dhe Shkupit në rrugën e hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian, por sot shfaqet entuziaste. I dërguari i posaçëm i Macron për Ballkanin Perëndimor, René Trocan, i ka thënë gazetës greke Tovima se Shqipëria dhe Mali i Zi mund të jenë anëtare të Bashkimit Evropian brenda 3 viteve të ardhshme. Zgjerimi është një përparësi për Francën dhe unë mendoj për të gjithë Bashkimin Evropian. Është normale që disa shtete të ecin me një ritëm më të shpejtë. Do të thoja se Mali i Zi dhe Shqipëria janë përpara në këtë proces, janë relativisht afër integrimit të plot. Sipas një vlerësimi optimist, kjo do ndodh brenda 3 viteve të ardhshme. Trokas flet për ecje paralele të procesit të integrimit me reformat e brendshme që kërkohen në Bashkimin Evropian. Nevoja për të përshpejtuar integrimin dhe reformat e brendshme në nivel institucional duhet të shkojnë së bashku. Ne jemi 27 antar sot në Bashkimin Evropian, duhet të llogarisim se si do të funksionojmë kur të jemi 30, rregullat dhe institucionet duhet të përshtaten. Sipas të dërguarit francez për rajonin, zgjerimi do të duhet të kapërcente atë që e konsideron si një numër gjëmbash lokal që kanë të bëjnë me marrëdhënie dypalqe mes shteteve ballkanike, siç është bashkëtesa e vështirë me Serbisë dhe Kosovës.
Juglindja e vendit mbetet e izoluar, ndërsa autoritetet kanë nisur punën për ndërtimin e një rrugë të re që do t'i jepte zgjidhje ngërçe të krijuar në aksin Librazht-Prenjas. Devijimi i lëvizjes së automjeteve, kryesisht për ato të tonazhit të rënd, ka sjell fluks të lartë në pikën e kalimit kufitar të Blatës. Në Dragostunj vijon puna për ndërtimin e rrugës alternative që do të punësoj hapjen e qarkullimit në aksin Librazht-Prenjas, i bllokuar prej 6 ditësh pas rrëshqitjeve të tokës. Autoriteti rrugor shqiptar ka njoftuar se këtë të njëjtë po punohet për heqjen e masave të dherave në të dy anët e rrugës ekzistuese, me qëllim hapjen e terrenit ku do të vendosen sondat për realizimin e studimit të detajuar gjeologjik dhe për vlerësimin teknik të zonës pas rrëshqitjes. Ndërkohë, paralelisht ka nisur punimet për sistemimin e rrjedhës së lumit Shkumbin. Sipas autoritetit rrugor, rrjedhja po orientohet në krahun e majt për të krijuar hapësirën e nevojshme për ndërtimin e një rruge alternative përgjatë linjës hekurudhore. ARSH thekson gjithashtu se pas përfundimit të studimit gjeologjik, do të kryhet ripunimi i projektit të zbatimit për aksin e ri rrugor Elbasan-Librazht-Qafthan. Ndërkohë, dëmtimi i rrugës që lidh Tiranën me Juglindjen ka sjell fluks në Blat. Në pamundësi për të kaluar nga Qafthana, prej 2 ditësh kjo pikë doganore po përdoret për të hyrë në vendin tonë nga territori i Maqedonisë së Veriut. Pas marrëveshjes për të devijuar në këtë mënyrë lëvizjen e mallrave, automjetet, kryesisht ato të tonazhit të rënd përmes Blatës, përdorin rrugën e Arbrit drejt Tiranës e Durrësit. Në 48 orë janë përpunuar rreth 400 kamion, të cilët vinë nga Greqia, Turqia, Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut. Drejtori i përgjithshëm i doganave tha se të gjithë kamionët që u bllokuan prej ditësh në Qafthan kanë mundur të kalojnë nga Blata. Të gjithë kamionët e Qafthanës janë drejtuar drejt Blatës dhe jam i lundur të njoftoj që edhe kanë kaluar Blatën, pra kanë shkuar në destinacionin e tyre. Sipas tij, për të përballuar fluksin në Blat, janë shtuar kapacitetet. Janë caktuar 3 doganierë nga Qafthana për të ardhur për të punuar në Blat. Ndërkohë, për automjetet e vogla që kanë destinacion Juglindjen ose Anasjelltas, autoriteti rrugor shqiptar ka rekomanduar që të kalohet nga Gramshi dhe Përmeti. Ekstradohet këtë të njëjtë nga Emiratet e Bashkuara Arabe Durim Bami, një nga personat më të kërkuar të drejtësisë shqiptare. Ai akuzohet si drejtues një grupi kriminal që ndër të tjera ka thurur plane dhe ka siguruar kushtet për vrasjen e ish-deputetit Arben Doka. Durim Bami akuzuar nga prokuroria e posaçme si drejtuesi një grupi kriminal që vepron në zonën e Niklës, pritet të ekstradohet këtë të njëjtë nga Dubai. Ai do ju dorëzohet autoriteteve shqiptare, të cilat do e njohin me akuzat dhe ekzekutojnë masën e sigurisë arrest në burg, lëshuar ndaj tij nga gjykata e posaçme. SPAK thotë se komunikimet në aplikacionin Sky e ekspozuan Bamin në drejtimin e një grupi kriminal, i cili gjatë 2020-s dhe 2021-shit siguroi kushtet dhe thuri plane për ekzekutimin e ish-deputetit socialist Arben Doka, Erigir Mihasit dhe Tori Xhexhukës. Këto plane sipas SPAK ishin pasojë e përplasjeve mes grupeve kriminale. Kjo pasi për të njëjtën periudhë prokuroria e posaçme ka çuar në gjyq disa persona, mes tyre ish deputetin Doka për dyshimet se u përpoqën të vrisnin Durim Bamin. Në një rast ai mbeti i plagosur. Ndaj Bamit rëndon edhe akuza e kultivimit të kanabisit në zonat malore të Niklës, ku po ashtu prokurorët e posaçëm thonë se ai ka pasur rolin e drejtuesit të grupit kriminal. Durim Bami u shpall në kërkim në maj të 2024 gjatë një operacioni të gjerë për ekzekutimin e mbi 20 masave të sigurisë për anëtarë të 6 grupeve kriminale që vepronin në Durrës, Nikël dhe Tiranë. Prej më shumë se një viti, autoritetet shqiptare kanë arritur të ekstradojnë nga Dubai 14 personazhe të botës së krimit, mes tyre të konsideruar nga SPAK si drejtues të grupeve, duke thyer kështu mitin e Dubait si vendi i sigurt i tyre. Prokuroria e posaçme kërkoi dënimin me 14 vite burg të biznesmenit Pëllum Gjoka, për të cilin i tha gjykatës së posaçme ta shpall fajtor për disa akuza mes të cilave sigurim të kushteve për vrasje dhe korrupsion. Gjoka është duke u gjykuar me procedurë të shkurtuar dhe nëse gjendet fajtor sipas kësaj kërkese do të përfitojë ulje dënimi. 9 vite burg kërkoi SPAK për ish policin Ardrit Hasanbegaj. SPAK thotë se përmes komunikimeve në aplikacionin Sky zbuloi përfshirje të Gjokës në korrupsionin e sigurimit e kushteve për vrasjen e Kleanthi Musabelliu, Dorian Dyli dhe Ibrahim Licit, si dhe bashkëpunimin e ish policit.
Shqipëria po bëhet tërheqëse për të huajt, jo vetëm për ta vizituar, por edhe për të jetuar. Në vitin 2025, numri i shtetasve të huaj që kërkuan leje qëndrimi në vendin ton u rrit mbi 5.000, duke e çuar numrin total në 27.500. Numri i qytetarëve të huaj që zgjedhin Shqipërinë për të jetuar dhe për të punuar po vjen në rritje. Në fund të 2025-s, shifra totale arriti në mbi 27.500 leje qëndrimi, nga rreth 22.000 që ishin në 2024. Shumica e të huajve janë nga Kosova dhe Italia. Trendi rritës vjet re dhe nga ekspertët e pasurive të paluajtshme, ka kërkesa e këtyre qytetarëve për të marrë apartamente me qira. Ka shumë europian, po kemi dhe nga shtetet e tjera. Për shembull, kemi nga Amerika kanë ardhur shumë që vijnë dhe jetojnë këtu, që nuk ka qenë më përpara në këtë lloj mase siç po vin tani. Numri i shtetasve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës arriti në 1128 banor, apo 164% më shumë se sa në 2024, që ishin 427 banor. Sipas ekspertëve, amerikanët janë më shumë të përqendruar në Tiranë, ndërsa italianët zgjedhin qytetet bregdetare. Kryesisht Vlora mbetet me italian më shumë, pjesa e shtetasve italian. Pjesa e Sarandës ka italian, grek, çek, slovak, ka shumë, domethënë ka një mix shtetesh, ndryshe nga dikur që ishin përcaktuar ukrainës, italian, pra ishte një numër më i vogël, tani shikon nga të gjitha komsit. Në rritje nga viti në vit është dhe numri i shtetasve që vijnë nga India, Filipinet dhe Egjipti. Përkatësisht numri i tyre në total është rreth 8.000, ku kryesojnë shtetasit nga India me gati 2.500. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Arjan Tahiri, shpreh se partia e tij është e gatshme të propozojë një kandidat për president. Ai thotë se kreu i ri i shtetit nuk duhet të vijë nga radhët e partive politike, por të përfaqësojë të gjithë popullin. Partia Demokratike e Kosovës është shprehur e gatshme të propozojë emër për president, por edhe të shkojë në zgjedhje nëse nuk gjendet zgjedhje. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Arjan Tahiri ka thënë se nuk kanë lëvizur nga qëndrimet që kandidati për president duhet të jetë një emër që nuk vjen nga një parti politike, por është përfaqësimi të gjithëve. Po dikon që përfaqëson edhe pozitën, edhe opozitën. Kjo parti nuk është e interesuar për marrëveshje politike. Ai u pyet nëse PDK përkra emrin e Vjosa Osmanit për të vazhduar edhe një mandat si presidente. Po menoj që vendit nuk i bën erë dikush që ka pas çostit një anshme dje. Një ditë më parë, zëvendës kryeministri Glau Konjufca tha se nëse do të kishte ndonjë emër për president nga familja e heroit të Kosovës Adem Jashari, atëherë do të kishte një konsensus automatik në shoqëri. Por Murad dhe Bekim Jashari mohuan për fshirje në garën për president. Gjatë ditës një takim të rregullt me presidenten Vjosa Osmani ka zhvilluar e ngarkuara me punën në ambasadën e SBA-s në Kosovë, Anup Ratipati. Deputetët kanë afat deri më 4 mars që të zgjedhin presidentin e ri, në të kundërtën, vendi shkon në zgjedhje të reja. Ecim më tej me zhvillimet nga bota. Mbi 1.800 kompani amerikane kanë paditur administratën Trump pas vendimit të gjykatës së lartë që shpalli antikushtetuese tarifat e importit. Ato kërkojnë kthimin mbrapsht të rreth 133 miliard dollarëve në total, plus interesat të 10 muajve kur tarifat ishin në fuqi. Pas vendimit të gjykatës së lartë të Shteteve të Bashkuara që shpalli antikushtetuese tarifat globale të Donald Trumpit, mbi 1.800 kompani vendase përfshirë gigantë si FedEx dhe Costco kanë depozituar padinë ndaj administratës për të rimarrë paratë e tyre. Gjatë 10 muajve të zbatimit këto tarifa i sollën arkës së shtetit rreth 133 miliard dollar, të cilat tani kërkohen mbrapsht me interes. Shefi i shtëpisë së bardhë ka kritikuar ashpër gjykatën duke paralajmëruar se betejat ligjore mund të zgjasin mbi 5 vite, ndërsa kompanitë e mëdha kanë ngritur grupet posaçme avokatësh, bizneset e vogla mbeten në pritje me shpresën se do të bëjnë rimbursimin automatik. Pavarësisht goditjes, Trump nuk tërhiqet. Ka 24 shkurti kanë hyrë në fuqi tarifat reja 10% për gjithë mallrat që hyjnë në Shtetet e Bashkuara. Administrata po shqyrton mundësinë që të rrisë tarifat deri në 15%, por këtë herë për një afat të kufizuar për 150 ditësh duke kërkuar miratimin e Kongresit për çdo zgjidhje tjetër. Në Bruksel, grupet kryesore europarlamentare po shqyrtojnë mundësitë për pezullimin e marrëveshjes tregtare me Washingtonin, që u nënshkrua vitin e kaluar, që sipas tyre është e pavlefshme pasi nuk respektohet nga pala tjetër. Kryeministri hungarez Peter Orban po rrezikon të humbas pushtetin pas 16 vitesh pa ndërprerje kryeministër. Sondazhet parashikojnë për një fitore të thellë të rivalit pro-evropian opozit Peter Magyar.
Pas 16 viteve të pa ndërprera në pushtet, kryeministri hungarez Viktor Orban po përballet me rrezikun real të humbjes. Sondazhet për zgjedhjet e 12 prillit e nxjerrin partinë opozitare pro-europiane TISA të udhëhequr nga Peter Magyar me një avantazh deri në 10 deri 16 pikë përpara Fidesit të Orbanit. Megjithatë, bilanci i sondazheve ndryshon sipas krahëve politik. Institucionet proqeveritare pretendojnë se Fides kryeson me 46%, duke argumentuar se opozita ka shtruar rezervat, ndërsa qeveria ka ende votues jo aktiv për të mobilizuar. Ndërsa në Polymarket, platformën e basteve që parashikoi fitoren e Trump, 63% e pjesëmarrësve kanë vënë bast për fitoren e Magyarit të opozitës kundrejt 37% për Orbanin. Gjithsesi, kjo faqe është bllokuar në Hungari dhe në disa vende të Bashkimit Evropian, duke i bërë rezultatet e saj të diskutueshme. Orbani ka fokusuar fushatën tek lufta në Ukrainë, duke u pozicionuar si mbrojtësi i paqes që bllokon sanksionet e Bashkimit Evropian përmes një strategjie që pretendohet se lidhet edhe me interesin kombëtar për të ruajtur furnizimin e naftës nga Rusia për të mbajtur çmimet e ulta. Qindra piktura të artistëve të famshëm të shekujve 20 dhe 21 do dalin në një ankan të madh në Londër muajin e ardhshëm. Pikturat pritet të arrijnë vlerën e $20 milion. Shtëpia e famshme e ankandeve Christie's në Londër ka hapur dyert për një nga seritë më prestigjioze të shitjeve të artit të shekullit të 20 dhe 21. Bëhet fjalë për rreth 500 piktura nga rryma surrealiste tek ajo bashkohore. Koleksioni përfshin emra genial si Pablo Picasso dhe René Margarit. Kryevepra që udhëheq ankandin është rrithi i kuqe i Kandiskit me një vlerë që pritet të arrijë nga 14.2 milion deri në $21 milion. Vëmendjen kryesore e ka marrë skulptura ikonike Mbreti dhe Mbretëresha e Henry Moore, e mbajtur në duar private për mbi 70 vite. Ky është i vetmi ekzemplar nga 4 gjithsej që nuk ndodhet në muze. Specialistët e konsiderojnë këtë si një mundësi që vjen vetëm një herë në jetë për koleksionistët, me një çmim fillestar që luhatet mes 13.5 milion dhe $20.3 milion. Ankandi zhvillohet më 5 mars, ku këto thesare të historisë së artit do të kalojnë zyrtarisht te blerësit më të fuqishëm të globit. Dhe me këtë lajm kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë miru takofshim.